Përshëndetje mirësirë së bashku, mirë se vini në hapësirën e fleshit informativ të orës 10 këtu në Report Televizion, ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Pas lajmit të përfshirjes së Monika Kryemadhit në financimet ruse, ish deputeti Alid Valteri ka bërë sërish kallëzim në SPAK për deputetin e Partisë së Lirisë dhe Ilir Metën, që i akuzon për fshehje të ardhurash, korrupsion dhe çelje të llogarive anonime. Kompania ajrore fluturime dhe Wizz Air ka shtyrë udhëtimet dhe lënë pasagjerët në aeroportin e Rinës si duke pritur me orë të tëra. Tre fluturime janë anulluar ditën e sotme, një drejt Milanos, një drejt Italisë dhe një tjetër drejt Londrës. Më 1 prill të vitit 2009, Shqipëria u bë anëtare me drejta të plota në Organizatën e Atlantikut të Veriut, pra në NATO, pas përfundimit dhe ratifikimit të protokollit të ndërsimit nga të gjitha vendet aliate. Flamur Noka, numri 2 grupimit të Sali Berishës, ka hedhur firmën që krye komunisti Marko Dajtit kandidoi si përvajsuesi Frontit të Majt për Bashkinë e Tiranës. Tet persona vranë dhe shumë mbetën të plagosur vetëm në muajin mars, nisi me masakrën e Dan Hutrës, tre gratë vrara e tre tjera të plagosura, vazhdoi me atentatin në Don Bosco dhe sulmi me armë ndaj televizionit Top Channel. Një studim shkatrimtare ka goditur disa vende në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe përpasoi qindra banese kanë mbetur pa ujëpishëm dhe energji elektrike. Deri më tani zyrtarisht flitet për 5 të vdekur dhe 10 të plagosur. Rusia miratoi strategjinë e re të politikës së jashtme në të cilën e shpall perëndimin si kërcënim ekzistencial. Strategji e re u bë nevojshme për përmbysjeve aktuale në arenën ndërkombëtare, deklaroi presidenti Vladimir Putin.